E u rikthyem në studio, shikues të dashur, dhe tani është koha për zhvilluar bisedën me mysafirin e këtij mëngjesi. Folëm bashkë rreth festës së Halloweenit, rreth historikut të kësaj feste dhe mënyrave të ndryshme në të cilat ajo përgjatë viteve po kremtohet dhe shënohet në vende të ndryshme të botës, ku gjatë viteve të fundit, duke filluar nga vitet e 90-të, dal nga dal ka filluar që të depërtoj edhe tek ne. Kjo fest, kremtimi i mënyra e kremtimit të kësaj feste kanë gjallur debate të shumta tek le të themi përfaqësues të shumtë të institucioneve fetare, qoftë besimit islam apo të besimeve të tjera, se a duhet kremtuar kjo fest dhe cila është rëndësia e saj e mirëfillt. Ne do të bisedojmë me një imam të nderuar të qytetit të Ulqinit, që është efendi Mirsat Muça. Mirë se vini në studion e emisionit Ditë e Re. Përshëndetje dhe mirë se u gjete. Qëllimi kryesor që ju jeni këto sot në studion e emisionit Ditë e Re ka të bëjë me faktin që një numër i madh i fëmijëve të Ulqinit gjatë viteve të fundit po bëhen pjesë këtyre festave. Fillimisht na tregoni se sipas jush si e shihni ju festën e Halloweenit. Në fillim faleminderit për ftesën, po ashtu shfrytëzoj rastin ti përshëndes të gjithë shikuesit e televizionit të UTA. Festa e Halloweenit është fest pagane, por se mjerisht me të vërtet këtë kohën e fundit ka fillu pak përhapet më të madhet, mërmasa më të gjana, sidomos edhe në vendet tona. Ne dim se në vitet e 90 në Ballkan ka fillu pak më shumë me marrat hovin e madh, sidomos në Shqipëri. Zanafillin e ka kjo prej në vitin 1745, simbas disa dhënave që i kam lexuar, ndërsa në vitin 1500 e ka marrë emrin Halloween në sinat e shenjt dhe duke i llogaritur ditë shenjt e ditë që vinë pas. Pra thashë se kjo është fest pagane dhe njerëzit kanë bindje shumë të çuditshme rreth kësaj feste. Disa mendojnë dhe kanë bindje, besojnë se në këtë natë ringjallen shpirtat e vdekurve dhe pastaj ka mundësi që me u bashku me shpirtat e gjallëve, gjatë që është e papranueshme, gjatë që është nuk pranohet edhe s'ka bazë të kas një besim, bashkë kam hulumtu dhe kam kërku dhe kam hasë në ledzime që edhe të tjeret. Edhe besimet po, edhe të tjeret, të si të mos të prifti jeton e thaci, ledzove pak ma herë të ledzove, ka dalë me deklarat që jot festohet festa e Halloweenit. E mendoj që nuk në takon që ne t'jap një përkrahet madhe, edhe pse ndoshta ndokush e ka për përfitime të nëshme. E dim që do të thotë sonte me datë 31, shumica e të rinjve edhe të Ulqinit gjatë viteve të fundit, janë pjesë festave, letë themim, që kanë temë pikërish Halloweenin, ato maskohen dhe... Po, si do më të esh këtu, edhe këtu dëshërojt përmendi se njerëzit ndoshtë edhe shpenzojnë për blerin e këty në kostumeve të frikshme, apo maskave të frikshme, gjë që bjen shumë ndesh dhe shumë në kundër shtim se feja është e bukur dhe do në të bukur, është e mirë dhe do në të miren, nërsa ata aja veshje me ata loj kostumesh, me ata loj maskash, janë të frikshme, janë tremshme. Zoti thotë, shembull në Kur'an, ne e kemi krijuar njeriu në formën më të bukur, në formën më të mirë, ti tash pse po bën me bën një ndryshim, a thu se ti nuk je i kënaqur me këtë dhunti, me këtë mirësi të Zotit që ta ka dhënë trupin tënd. Kështu që porosia jonë është që është diçka jo e mirë, jo e bukur. E dim që gjatë vitit, gjithashtu edhe unë kam lexuar në rrjetet sociale, shpenzohen diku rreth 6 miliard dollar vetëm për festën e Halloweenit, siç e thash. Tashmë edhe ne në qytetin e Ulqinit të rinj tan kanë filluar që të binë preja kësaj dhe lokale të ndryshme organizojnë, siç e thatë edhe ju, për arsye përfitimi, organizojnë festa të ndryshme. Sa mendoni ju që të rinjtë e Ulqinit dhe përgjithsisht banorët e Ulqinit dinë rreth thelbit të kësaj feste apo thjesht maskohen dhe unë mendoj se shumë pak ka njohurin lidhje me ka burimin kjo fest. Edhe për atë që ndoshta e nevojshme, edhe kjo ideja e juaj për me diskutuar rreth kësaj teme është shumë e mirë se ardhën dhe e kam mirë prit. Edhe pse ndoshta nëse ju po të kishit njoft ndokën që e përkrahin këtë fest, ti ishte ftuar edhe me pa çfarë argumentesh sjell ata që e përkrahin, por kam bindje se nuk besoj se ka me gjetë ndonjë argument që me bindes. Unë mendoj se argumentet janë të mjaftueshme,
janë të mjaftueshme që festimi i kësaj feste apo kremtimi i kësaj feste, masak vlera atyre kostumeve të kostumeve atyre maskave të frikshme që ne i tremin tritë dhe treja tona, mendoj që janë shumë negative dhe janë shumë jo të dobishme për tritë dhe treja tona. Përpara se të kalojë tek pyetja e radhës, do doja që të informoja edhe të gjithë publikun, ju tashmë jeni të informuar që gjithashtu me ju kanë qenë sot të ftuar edhe përfaqësues të besimit katolik, mirë po me të vërtet kanë patur disa arsye, disa obligime dhe nuk kanë patur mundësi që të jenë edhe ato pjesë e kësaj bisede dhe të japin edhe ato mendimin dhe bindjen e tyre sa i përket festës Halloweenit. Shpresoj se ato do të ndajnë njëjtin mendim, por sidoqoftë. E treguhet fat që nuk është e bazuar në asnjë fe. Po, nuk është e bazuar në asnjë fe, edhe kjo në bazë leximeve që i lexova të fresta, domethënë që nuk ka diçka bazë në fe. Po sa i përket anës së besimit islam, a ka mundësi mbase që një besimtar, një person i cili i përket besimit islam të ndëshkohet apo në qovë se... Po, sepse ti po vëpron një vepër e cila është kunder asaj që ta ka dhënë Zoti. Zotit ka kriju shumë në formën më të mirë, më të bukur. Dhe ti po dënë të është një formë krejt tjetër, një formë me bëmë, me masakru, pa nevoj, një formë tremshme, një formë të frikshme. Dhe me thënë, këta kjo ka, sepse nuk pajtohesh me atë që ka, me atë që ta, me këtë dorat që ta ka dhënë Zoti. Atëherë, okej, a pajton që Zoti më të dhënë atë formë tremshme, atë formë të frikshme, më thënë, besoj që askush nuk pajton. E për atë, edhe pasojat mund t'jenë shumë të randa. Për atë, prindit si prindu t'jetë shumë i kujdeshëm në edukimin e familjes, që me shiku rrugën që po zgjedh fëmia jam të dhe. Me këtë rast, çfarë do i thoshit ju, çfarë mesazhi do i dërgonit ju prindërve të cilët janë në dilemë, nuk dinë se në qoftë se sonte t'i japin leje fëmijëve të tyre që t'jenë pjesë e këtyre festimeve? Mesazhi jonë për fond, ju drejtojmë gjithë prindërve, gjithë atyre babalarë dhe nëna, që t'jenë të kujdeshëm, që sepse ata janë të ri, ndoshta nuk janë gjendje tash ta kuptojnë, por ndoshta dikur me vonë e kuptojnë, kështu që jenë të kujdesshëm dhe të mundohen mi bind në format ndryshme, me butësi, me urtësi, që të mos ta festojnë këtë fest, që mos tjetë edhe kjo natë tjetë si kurse netet tjera, pra të mos të dalojnë me asë një gjë, me asë një lojë, qofta jo në bëlsirë, apo sepse në këto ditë e dim që përgadisin edhe në bëlsirë, gjëra tjera, kështu që porosia jo në tjetë kjo natë si kurse netet tjera. Edhe shprosojmi që do të ndikojnë do shtatë ndëkush. Efendimi Uçoni, ju falenderoj shumë që keni pranuar t'jeni pjesë emisioni Ditë e Re dhe që bashkë kemi përmendur këtë temë, kemi cekur këtë temë dhe kemi dhënë një mesazh i cili është i domosdoshëm për shumë familje të cilat siç e thash dhe më herët janë në dilemë sepse fëmijët duan domos që bashkohen me bashkëmoshatarët e tyre dhe të jenë pjesë e këtyre, por që nuk i din pasojat. Faleminderit që shumë faleminderit edhe për ju. Faleminderit që këto informacione i keni ndarë me shikuesit tonë. Faleminderit edhe për ju.